Lea Ypi, pedagoge në teori politike në shkollën e ekonomisë dhe shkencave politike në Londër, profesore nderi në filozofi në Universitetin Kombëtar Australian, autore e librit të lirë përkthyer në 30 gjuhë të botës, sjell për herë të parë në vendin ton IA Festival Liri dhe Transformim. Një event dyditor kulturor mblodhi në Durrës shkrimtar, publicist dhe mendimtar nga Britania, që diskutuan mbi historinë, të drejtat e njeriut, çështjet e sigurisë dhe migracionit, politikën dhe poezinë. Ypi shprehet e emocionuar për kthimin në vendlindje me këtë projekt që synon afrimin e lexuesve me letërsinë e dy vendeve. Ideja ishte të sillnim disa personazhe të njohur të fushave letrare, filozofike, të shkencave politike, të drejtave të njeriut, që diskutojnë për libra që kanë botuar kohët e fundit në gjuhën angleze dhe për tema që i kanë shtjelluar gjatë punës së tyre intelektuale, dhe ja sjellin publikut dursak me shpresë që do të jetë fillimi i një takimi dhe një dialogu interesant midis lexuesve dhe këtyre personazheve të jetës intelektuale britanike. Ypi tha se popujt njihen më mirë nëpërmjet kulturës, ndaj shpreson që këtë organizim ta kthejë në traditë. Për mua një vend njihet më mirë kur njihet kultura e atij vendi, dhe kultura shqiptare, kultura e trojeve shqiptare, është një pikë takimi shumë interesant midis lindjes dhe perëndimit, midis kulturës islame dhe kulturës kristiane, dhe them se edhe për ata që e vizitojnë Shqipërinë e njohin më mirë nëse e njohin dhe e qasen përmes kulturës. IA Festival ka realizuar me sukses dy bienale të festivalit IA Festival mbi letërsinë dhe idet, dhe IA Sustain, një ngjarje për ambientin, kulturën dhe sipërmarrjen në Anglinë Lindore. IA Festival vjen në Shqipëri për gjatë javës kulturore britanike, pjesë e javëve kulturore ndërkombëtare organizuar nga Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit.